Po dojnë me martu në burë më shumë, e në ortake. E kam unë një vlla, me një biznes për rrobaqepësi. Po folën me to e mos po ta bojnë një zgjidhje më të marrë atje në sheher. E si u ba kjo punë? Ti e din qysh të kem pranu na këtu. Farë martesa të zorit, more kështu. Alo paska kësi njerëz. Ti pe di ma mirë për mesin tem, ha? Se që kjo odë ka dhonë shumë trima e që besa ka pajtu shumë gjaqe. E që sa jenë njoft, mos i ka dhonë edhe besë drita. Unë veç progën, shpijën teme kom mbrojt. Kush është me qaj me pushkë në dorë? Non, a shkojna këqyrim çka u bo? Po, doj, po. Unë të kam thonë që e kom pas nijet. Edhe... S'ka edhe, ti këqyri punët e tua. Për çka më keni thirrë ju sot këtu? Që burri që nuk ka djalë, duhet me marrë gruan e dytë. Bujari martesë dytë? Ti e ki në dorë, ti e di çka bon. Bujar.